Përshëndetje nga sofra shqiptare, sot motra të dashura me ju do ndoj një recetë shumë të veçantë të tortës me një shije unike, përgatitja së cilës është shumë e thjeshtë, merr pak shumë kohë për përgatitje, pra do përgatis tortë të zezë. Besoj se kam ju pëlqyer receta kur ta shih një video në vazhdim. Filloj me përgatitje në një enë më të madhe në fillim e hedhim shekerin. Përgatitja kësaj torte është shumë e thjeshtë dhe e lehtë dhe duhet që t'i ndjek një hapa që si bëj përgatitje në saj, rëndësishme është ajo, sepse në fillim duhet që të hidhen vetëm këto përbërës, kurse më vonë duhet që të hidhet mili dhe vezët. Ja shtoj një vanilë shekeri për aromë, 250 ml me vaj, 250 ml qumsht, qumsht i duhet që e pikto, 4 lugë gjele me kakao, dhe një lugë e gjysmë të mesme apo një lugë jo të plot me uthull të bardh, uthull 9%, sepse uthulla ndihmon që kjo tortë që ta merr ngjyrën e zezë dhe për atë arsye quhet si tortë e zezë. Tash e përzi mirë masën, dikon 3-4 minuta, të gjithë përbërësit të bëhen në një masë, pra të shkrihet shekeri pak, duhet që ta përzijmë në atë masë, si që shihni vetëm se fillon që të merë ngjyrën e zezë. Në qovë se nuk ja hedhim uthlën, atëherë do merë ngjyrën e kakao të torte, kurse uthla ndihmon që të merë ngjyrën e zezë. E përzi mirë që të shkrihet shekeri pak. Kemi përzi mirë masën, si që shihni dhe shekeri po thua se është shkrir plotësisht nga përzirja, atëherë mori një garushte dhe fillojnë që të largojnë nga masa, pra duhet që të largojnë një gotë të plotë nga kjo masë. Kjo masë e ndarë kështu në gotë, do në nevojitët që t'ja hedhin tortës sipër pas pjekjes. Pra, si që shifni, është në një mënyrë shumë interesante përgatitja, për atë arsye duhet që të ndjekën hapat e përgatitjes hap pas hapi, dhe këtë gotën e mbushur kështu me salt, çokoladë dhe drita, do e lajmë për më vonë të në nevojitë, të t'ja hedhin tortën, dhe tash do fillojmë që t'i shtojmë për bërë si tjerë. Pasi e kemi larguar një gotë nga masa e përgatitur, atëherë soj masë ja shtojmë 3 vezë të plota, e përzi mirë që vezët të përhapen në për të gjithë masën, do si të shifën shumë shpejt dhe letë përhapen në për masë, dhe tash ja shtojmë mirën. Gjithsej na nevojitet një gotë gjysmë me mill, në fillim shtojmë gjysmë gotë dhe shtojmë një paketim plurë për pjekje. Paketimi është 12 gramësh, kjo ose në Evropë ju motra që jetoni keni paketim është 15 gramësh, atëherë mund t'ja hedhni pa fije problemi, vetëm se torta dhe t'u del pak me fryer dhe më e mirë dhe t'u del. Shto e përzim. Tash ja shtojmë gotën e plotë me mirë dhe do e përzijmë masën deri sa të fitojmë një masë homogjene që mos të ngelin tofa në për brumën e përgatitur, pra të jetë një masë e një trajshme, mili të shkrinhen topsat e mili gjatë përzijës. Kemi përzirë mirë masën, atëherë masën e përgatitur e kalojmë në tepsinë. Tepsijen e kam lyer me vaj, tepsija është numër 30, janë të përshtatshme këto masa për tepsi me numër 30, pra do del një tort me trashësi mesatare, kjo se e hedhim në një tepsi më të madhe, atëherë do del torta më e hollë, kurse në tepsi më të vogël do jetë më trash, pra tepsija me numër 30 është tepsi taman, aq sa duhet,
dhe tortën e fusim në pjekje gjatë përgatitjes e kam nxehë furrën mirë. Tortën e pjekim temperaturë 200 gradë rreth 30 minuta ose më shumë varet nga furra juaj. Tortën e keni largu nga furra, ka një aromë jashtëzakonisht të mirë, morim një shkop dhëmbësh dhe shpojmë, bëjmë disa vrima, qofse shkopi dhëmbëve deli pastërt, atëherë torta është e pjekur mjaft lushën, do njëherë një shkon dhe ko më gjatë për pjekje varët nga furra juaj dhe morim dhe prejmë tortën, pra do e ndojmë kështu në 4 ore, që ta ke më letë kur ta servojmë dhe t'i dalin gjithë pjesët e njëta. Pra e prejmë me shumë kujdes, sepse mund të soptuhet tash gjatë prejjes. Kemi prerë dhe tortën, atëherë marim këtë salcën e çokoladës që e ndajtëm në fillim dhe tortës kështu ja hedhim sipër. Munduhemi që me këtë salcën të lagët çdo cep i tortës dhe kështu do e merë shumë mirë, e lojmë që të ftohet, njëkohësisht do e merë dhe salcën e çokoladës dhe do jetë gati për konsumim. Torta është ftohur, është gati për konsumim, atëherë sipër do hedhim fëstëk, në secilin 4 orë hedhim kështu nga pak fëstëk, pra ngjyra e zezë shkon shumë me fëstëkin, jep një dekor shumë të bukur, dhe kështu në mënyrë të njëjtë vazhdoj me gjithë 4 orët e tortës, duke hedhur sipër fëstëk të bluar në blender. Kështu? Vazhdojmë tutje me gjithë 4 ore. Kemi dekoruar dhe tortën si për me fëstër, atëherë ta largojmë një pjesë të tortës dhe ta shepni se si ka dalë, duke që shumë shumë e mirë, pra nga pamja duke që e ka dhe shijen ashtu të mirë, pjesa e parë largohet me më vështërsi, kurse pjesët tjera shumë letë dalin, pra si që shifni është e gjytur në çokolat. Ja, pra. Ja, pra si ka dalur, ta shifni dhe nga afër. Besoj si u ka përky mënyra se si përgadis unë torë të dzes. Gjithë ju motra që e përgadis një ju bëft mirë, kurse ju motra që me shikoni vazhdimish, mund të abononu për në kanalin tonë për video të reja, mirë mbeqin nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.